Edhe pse u shkaktuar mjaft polemika për zhvillimin e sjelljeve brenda Partisë Demokratike, e cila tashmë është ndarë në tre pjesë, grupimi Lulzimbashës zhvilloi zgjedhjet për të zgjedhur kryetaren, edhe pse sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi deklaroi se ato nuk do të zhvilloheshin. Në kutitë e votimit janë gjetur 18.052 fletë votimi, nga të cilat kandidati Lulzimbasha ka marrë 16.196 vota dhe kandidati Gjergji Hani ka marrë 1.657 vota. Partia Demokratike ka thirrur 25.000 antarë që të votojnë. Në këto zgjedhje nuk priten surpriza, pasi në garë me Lulzimbashën është kandidati Gjergji Hani, një figurë e panjohur në Partinë Demokratike, përballë asaj të ish kryedemokratit, i cili e ka drejtuar për 8 vite Selim Blo. E sotmja shënon nisjen e punës, dhe puna fillon me njëherë për ndërtuar mes dy briqeve të lumenjve të mosbesimit, urën, mes bregut sotëm, të dëshpërimit të kaq shumë shqiptarve të djathtë e të majtë, mes mlefit, zemërimit, por dhe dëshirës për ndryshim që shpaloset anëkënd, dhe bregut të shpresës e të besimit, tek një projekt politik që nuk do të sjellë thjesht ndryshimin e partive në qeveri, po ndryshimin e qeverisjes një herë mirë për çdo shqiptar. Edhe pse zgjedhjet filluan në orën 8 të mëngjesit, ajo që vure ishte një pjesëmarrje e ulët në votime nga ana anëtarëve.